Libri i dytë i mbretërve. Kapitulli parë. Pas vdekjes së Ashabit, Moabi u rebelua kundër Izraelit. Ashazjahu ra nga dritarja e katit të sipër në Samari dhe u dëmtua. Atër dërgoj lajmëtar të cilëve u tha, shkoni të konsultoni Baal Zebubin, perëndin e Ekronit, për të ditur nëse do të marrë vete nga kjo fatkesi. Por një angjëll i Zotit i tha Elia Tezbitit, qoh dhe dil për para lajmëtarve të mbretit të Samaris dhe u thuaj atyre, mos vallë nuk ka perëndin e Izrael që ju shkoni të konsultoni me Baal Zebubin, perëndin e Ekronit? Prandaj kështu thot Zoti, ti nuk do të zbresësh më nga shtrati në të cilën ke hipur, por me siguri ke për të vdekur. Pastaj Ilia u largua. Lajmëtarët u kthyen tek Ashazjahu që i pyeti ata, pse u kthyet? Ata u përgjigjen. Një njeri na doli përpara dhe na tha, shkoni te mbreti që ju ka dërguar dhe i thoni, kështu thot Zoti, mos vall, nuk ka asnjë perëndin e Izrael që ti dërgon njerëz për të konsultuar me Baal Zebubin, perëndin e Ekronit? Prandaj nuk do të zbresësh nga shtrati mbi cilin ke hipur, por me siguri ke për të vdekur. Atëherë mbreti pyeti ata, si ishte njeriu që i doli përpara dhe u tha këto fjalë? Ata u përgjigjen, ishte një njeri i veshur me rroba leshi dhe me një brezë prej lëkure rreth ijeve. Ashazjahu tha, është Ilia Tezbiti. Atëherë mbreti dërgoi tek Ilia një kapiten 50 çeje me 50 njerëzit e tij. Ai u ngjit tek ai dhe e gjeti Ilian të ulur në majtë të malit. Kapiteni i tha, o njeri i perëndis, mbreti të urdhëron të zbresësh. Ilia u përgjigj dhe i tha kapitenit të 50-çes, në rast se jam një njeri i perëndis, të zbresësh zjarr nga qielli dhe të zhduk ty dhe të 50 njerëzit që janë me ty. Dhe nga qielli zbriti një zjarr që zhduku atë dhe të 50 njerëzit e tij. Atëherë mbreti dërgoi një kapiten tjetër 50 çeje me 50 njerëzit e tij, që ju drejtua Elias dhe i tha: "O njeri i perëndis, mbreti të urdhëron të zbresësh më një herë." Elia u përgjigj dhe u tha atyre: "Në qoftë se jam një njeri i perëndis, le të zbres zjarrin nga qielli dhe të zhduk ty dhe 50 njerëzve të tu." Dhe nga qielli zbriti zjarri i perëndis që zhduku atë dhe të 50 njerëzit e tij. Mbreti dërgoi edhe një kapiten të tretë 50 çeje me 50 njerëzit e tij. Ky kapiten i tretë 50 çeje u ngjit dhe shkoi dhe u shtri para Elias duke u lutur. O njeri perëndis, të lutem, jeta ime e këtyre 50 shërbëtorëve të tu, qofshin të çmuara në sytë të tu. Ja, një zjarr zbriti nga qielli dhe zhduku dy kapitenët e parë të 50-çes me 50 njerëzit e tyre. Por tani jeta ime qofte çmuar në sytë të tu. Ëngjëlli i Zotit i tha Elias, zbrit me të dhe mos ke frikë për ti. Prandaj Elia u ngrit dhe zbriti bashkë me të tek mbreti dhe i tha, kështu thot Zoti, pse nuk paska në Izrael asnjë perëndi me fjalën e cilit mund të këshillohesh që ti dërgove lajmëtar tek Baal Zebubi, perëndi e Ekronit? Për këtë arsye, ti nuk do të zbresësh nga shtrati në të cilin ke hipur, por ke për të vdekur me siguri. Kështu Ashazjahu vdiq sipas fjalës së Zotit, të cilën e shqiptoi Ilia. Meqense nuk ishte bi, Jerohami filloi të mbretërojë në vend të tij, gjatë vitit të dytë të Jerohamit, birit të Jozafatit, mbretit të Judës. Pjesa tjetër e bëmave të kryera nga Ashazjahu, a nuk është e shkruar vallë në librin e kronikave të mbretërve të Izraelit? Kapitulli 2. Kur Zoti deshi ta çonte në qiell Ilian në një shakullin, Ilia u nis nga Gilgali bashkë me Eliseun. Atëherë Ilia i tha Eliseut, "Ndalo këtu të lutem, sepse Zoti më dërgoi deri në Bethel." Por Eliseu përgjigj, "Ashtu siç është vërtet që rron Zoti dhe që dhe ti vetë rron, unë nuk do të lë." Kështu zbritën në Bethel.
Dishepujt e profetëve që ishin në Bethel shkuan pastaj të takojnë Eliseun dhe i thanë: "A e di që Zoti do ta çojë sot Zotin tënd për mbi ty?" Ai u përgjigj: "Po, e di, heshtni." Pastaj Ilia i tha: "Elise, ndalo këtu të lutem sepse Zoti më dërgon në Jeriko." Ai u përgjigj: "Ashtu siç është e vërtet që rron Zoti dhe që ti vetë rron, unë nuk do të lë." Kështu zbritën në Jeriko. Atëherë dishepujt e profetëve që ishin në Jeriko ju afruan Eliseu dhe i thanë: "A e di që Zoti do ta çojë sot Zotin tënd për mbi ty?" Ai u përgjigj: "Po, e di, heshtni." Pastaj Ilia i tha: "Ndalu këtu të lutem sepse Zoti më çon në Jordan." Ai u përgjigj: "Ashtu siç është e vërtet që Zoti rron dhe që edhe ti rron, unë nuk do të lë." Kështu e vazhduan rrugën bashkë. 50 veta nga radhët e dishepujve të profetëve shkuan pas tyre dhe u ndalën përballë tyre nga larg, ndërsa Elia dhe Eliseu u ndalën në bregun e Jordanit. Atëherë Ilia mori mantelin e tij, e mështolli dhe rrau me të ujrat që u ndan andej dhe këtej. Kështu kaluan që të dy në të thath. Mbas kalimit Ilia i tha Eliseut: "Kërko çfarë do që unë të bëj për ty para se të më largojmë prej teje." Eliseu përgjigj: "Të lutem, bëj që një pjesë e dy fishte e frymës tënde të vijë mbi mua." Ilia tha: "Ti ke kërkuar një gjë të vështirë, megjithatë po të më shohësh kur do të më largojmë prej teje, kjo do të jepet, përndryshe nuk do ta kesh." Ndërsa ecin duke folur, ata u ndan nga njëri tjetri, nga një qerre e zjartë dhe nga kuaj të zjartë, edhe Ilia u ngjit në qiell në një shakullin. Eliseu e pa këtë dhe filloi të bërtas: "O Atim, O Atim, qerre e Izraelit dhe kalorësia e ti." Pastaj nuk e pa më. Atëherë kapi rrobat e tij dhe i grisi më dysh. Mblodhi pastaj mantelin e Ilias që kishte rënë nga trupi, u kthye prapa dhe u ndal në bregun e Jordanit. Pastaj mori mantelin e Ilias që kishte rënë nga trupi, rrau ujrat me të dhe i tha: "Ku është Zoti, Perëndia e Ilias?" Kur edhe ai rrau ujrat, ato u ndan sa ndej dhe këtej, dhe Eliseu kaloi. Kur dishepujt e profetëve që ishin në Jeriko dhe ndodheshin kështu përballë Jordanit e pan Eliseun, ata thanë: "Fryma e Elias është vendosur mbi Eliseun." Pastaj dolën përpara, u përkulën deri në tokë përpara tij dhe i thanë: "Ja, kam i disë shërbëtorëve të tu 50 njerëz të fuqishëm. Lëri të shkojnë e të kërkojnë Zotin tënë se mos fryma e Zotit e ka marë dhe i ka hedhur mbi ndonjë mal apo në ndonjë lugin." Eliseu përgjigj: "Mos dërgoni njerëj." Por ata ngullën këmbë aq shumë sa i mbeti utuar dhe i tha: "Çojini." Atëherë ata dërguan 50 njerëz për të kërkuar Ilian 3 ditë me radhë, por nuk e gjetën. Kur ata u kthyen tek Eliseu që ishte ndaluar në Jeriko, ai u tha atyre: "A nuk ju kisha thënë mos shkoni?" Banorët e qytetit i thanë Eliseut: "Ja, qëndrimi në këtë qytet është i këndshëm, siç mund ta vëre Zoti ynë, por ujrat janë të këqija dhe vendi jo pjellor." A i tha: "Më sillni një pjatë të re dhe mbushini me krip." Ata ja sollën. A i shkoj tek burimi ujrave, hodhi aty kripën dhe tha: "Kështu thot Zoti, unë do t'i bëj të mbara këto ujra. Ato nuk do të shkaktojnë më as vdekje, as shterpësi." Kështu ujrat kanë mbetur të mbara deri më sot, sipas fjalës që Eliseu kishte shqiptuar. Qandej Eliseu u ngjit në Bethel. Ndërsa po ngjitej në rrugë, dolën nga qyteti disa të rinj dhe filluan të tallen me të duke thënë: "Ngjitu o kokë tullaci, ngjitu o kokë tullaci." Ai u kthye i pa dhe i mallkoi në emër të Zotit. Atëherë dolën nga pylli dy arinj që i bën cop cop 42 nga këta të rinj. Që këtej Eliseu shkoi në malin Karmel dhe qandej u kthye pastaj në Samari. Dëgjuat leximin nga libri i dytë i mbretërve, kapitulli i parë dhe i dytë.